Po të të prapë zhalli gjeti. Prapë më vësh. Po mos e vrit mendja me shpirt, mos e vrit. Dhe kush ta prishti? Pa di, po të më ti s'ma prish kurrë, ma po të kam shpirt unë. Si e di si këta. Të kam, ti je gjë tjetër, ti je veçanërisht. Po thot kjo, sa intrigant je o Jorgo të dhe. Ja, thot Marinela, be mua moderatore. Ti i qi nene në verë të gjithë, më le vetëm mua me ty pasaj. O ti Gjoj, lere këtë mua, be tani, o ti, o çuna, o ti. Si e ka kjo? Në Belial, lal, rri, leri. Hermano. Poshtë është, jo më jo. O Nardi, unë jam këtu në live, ku ta telefonin, sa me telefoni, pikalan. Shkruaj, shkruaj, se të kthej përgjigjen. Vetëm mua s'ma dhe numrin e telefonit ti legend. Gjithë ua ke dhënë, mua jo. Përshëndetje, përshëndetje, thashë. Qa do ti me? Numrin e telefonit, s'ma jep mua. S'dua. Do, ku ka arritur, Jo, ku ka arritur. jo se ben xheloze dashnorja. Qa? Ben xheloze dashnorja. Po mirë vlla, unë nuk jam xheloz, le të bëhet ajo. I them unë shoqe më ka. Okej, më mirë në darkë. Ore shkruaj çka ke, vlla, se s'ka gjë. Doli Bedro në burg. Kush e do në më? Shno. Jo këtu, jo, jo këtu më, jo këtu më. Here, here. Po të tregoj brek tani që kishe lënë aty se kisha barë unë. I ka lënë brek këtu dashnorja. Po mirë ka bërë, ka harruar e burri dheut. S'më ka marrë në atë fiku ti? Mirë bisha. Jo, sa mbaroi punë me mua i kishin ardhur tezët me. Ah, ku je drejt kjo punë, po da jo. Po mirë ka rëndësi që mbaruat punë, domethënë. Çaj kanë ardhur, si kanë ardhur asaj punë për të. Atë se diu. Ka rëndësi që ju mbaruat punë. Ti u shfryve, mbarova të tënden. E, unë u shfryva, unë e na. Ne, po e di, në në, duke shumë gotë serioze, faleminderit o bisha, ashtu jam. Jo, jo, serioze, është kjo shejtan, po ja, e prish në një kështu kjo. E, po tash po më rend ngacmojnë ore këti Jergo, do ua kthej përgjigjen unë, se më vjen inat. E di, mo, nuk ka lezet. E di po s'ka lezet, po të vinë më shaj mua, nuk i thotë faleminderit. Unë faleminderit i them valla se s'ka birë në ditë më bëjnë ndonjë gjë nga afër, se fjalë i kanë, po. S'ka gjë. Okej, okay. e lal. Po, si fleta jo, thot Marinela. E, ti Marinela flet bukur ti kur ti jepin nervat, e? E, e di qa bëhet me këtë bardhë unë? Po, po, normale, do i kam. Qa bere? Që që thot njeri për tyja, sa herë jam mbledh kësa Jorgo, që i mbledh e vlla, ripin, e mbledh vetë ripin, ha? O vlla, e kam heq, nuk e mbledh ose e kam heq e bëj ti me ripin, nuk e ashtu do të vlla, pa merak. Miro Gerti si Jo, jeti. jo, njeriu në tend. Jo, vlla, unë se njoh, di gjanë në shkreti. Mas edhe është njeriu im, ku di gjanë, po nuk e di ti Beliaj. Beliaj. E, nuk e di. Po ti, Beli, dëgjoma. Prit pak ti me, prit pak. Jo, këtu, po ti, Beli, dëgjoma. Hajde pak në inbox. Ora, zëmbra, ore, Ramizi im ti. Mario, bor një herë. Po, më ofendoj normale, e ofendoj. E di Marinela, se me mua kanë ngecë shumë, hajde dhe... E ti po testime, vlla, ku e dedikoj. O, Berlial, leret ma, bete buse, iku e më. Unë nuk... Nga ti po të prisjami nusi.